Dhe vepra e Donaldit në shtëpinë Big Brother VIP çmohet prej një çmimi 12.000 euro. Ky lloj çmimi do të shkojë për kauzën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që Donaldi bashkë me grupin në shtëpinë Big Brother Albania kanë zgjedhur për të ndihmuar tre fëmijë të cilët kanë një lloj sëmundje dhe duhet i ndjekin për një vit me terapi intensive, gjithashtu duke i lidhur dhe një bonus muaj për muaj me një shumë të hollash të cilat do t'ju vinë në ndihmë këtyre fëmijëve. Vepra e Donaldit u pëlqye mjaft nga gjithë publiku shqiptar, duke marrë parasysh edhe rrethanat në të cilën është vizatuar dhe pikturuar. Ajo vepër thanë që është bërë në një çarçaf të bardhë dhe me një laps buzësh. Kjo e ka vështirësuar akoma edhe më shumë të bërit art, kështu që Donaldi ja doli më së miri duke nderuar sigurisht veten, por edhe banorët e Big Brother. Dhe pa dyshim, një vepër shumë e mirë për ato persona të cilët vërtet kanë nevojë për ato para në këto momente.